Dhe më së rrëjë dhe në pandemije zbulova dhe një talent të në. Hajde për hajnë, hajde për hajnë. Po di që më shumë mirë mi qëtë vlovë. Hajde për hajnë, ja se dhe vedës atyrve. Me të në kitë mshilë, bobës ju rridën vlovë, ku bësë i roke. Po pëse se një shumë? Arë drejtë unë e tha, qysh mi abona, qysh mi thirëmër, berberin e s'ko qysh. Ta shabët për vojë une dhe për imani a i ka shumë mirë vlovë. Të ardhë vlovë. A djali vlau, djali mijës. E disa ditë. Te pas ke një profesion dytë prej këtij momenti, kështu se diçka nëse vazhden ke pa pandemi me dosma. Muj mu gjetë dhe anë, na mi bë konkurrencë.